Unë për kondrazi Marcos, Mateos, unë nuk im konë fort i plotësu mënyrën financiare në shpi. Jemi konë 12 antarë, 6, 7 fëmi, nana, baba, non, gjyshi, gjyshja dhe mixha i babës. Unë jetën tame kom fillu me punu qysh në moshën 13 vjeç për me i plotësu sene që më kanë mungu mu. Kom pas qef gjithmonë që kur shkoj në shkollë me konë i barabartë me fëmijë tjerë që janë aty. Edhe pse nashta kanjëherë nuk jem konë, edhe unë kom pas qef që kur shkoj në shkollë edhe unë me pas një palë patike të reja, një palë tesha të reja. Thjesht me konë edhe unë njëjtë si tjerët. Po, Zoti kanjëherë din me sprovu edhe kur je i ri, po edhe kur të rritesh. Edhe mu te unë e ka çu ato kur jem konë në fëmini. Nuk kom dash me zgjat dorën kurkuj.